Sa grabit qarë toksor njihni? 5, 20, po grabit qarë që jetoj në uj? Sa prej tyre mund të emërtoni? Krokodili, peshkaqeni, piranja? Kaq apo jo? Uj duket sikur është një vend shumë i sigurt se një xhungël e egër ose një shkretir. Por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Miliona vite më parë, lumenjtë dhe detet ishin të mbushura me grabit qarë aq të frikshëm sa që do të friksonin edhe një T-Rex. Sot do të flasim për 12 grabit qarë në New York që janë zhdukur. Anoma Locaris. Le të flasim për përbinçat që dominonin detrat pavarësisht për masave të tyre të vogla. Dinosaurët e parë shfaqen rreth 240 milion vjet më parë, por ky grabit qarë i veçantë ishte aq i lashtë për ta saç janë dinosaurët për ne. Anoma Locaris, grabitqari i parë detare, filloi gjuetin e ti 500 milion vjetë më parë. Sot masia e ti duket relativisht modeste. Vetëm 20 cm i gjatë, por midis banorëve të tjerë detarë, a i duke i si një gigantë. Anoma Locaris kishte dy zjatime për të kapur prenë e ti, se cili prej syve të ti kishte 16.000 lente, përmes të cilave ky grabitqar mund të dalonte edhe lëvizjen më të vogël afër ti. Anoma Locaris ngjante si një pitbull i vogël që hidhet në pishin, por ky ishte vetëm fillimi. Mega piranjat. 10 milion vjet më parë, mega piranjat bën kërdin në ujrat e Amerikës së Jugut dhe sulmonin gjithçka që notonte në to. Mega piranjat ishin rreth 1 metër e gjysmë të gjata dhe peshonin rreth 10 kg. Sot edhe piranjat më të mëdha janë 4 herë më të vogla se para artësit e tyre. Një tufë mega piranja mund të hajë një kamion të tërë me cheeseburgers në vetëm 5 minuta. Dearc Mhara. Tani do të shihni një grabitqar që në shikim të parë duket vërtet i lezetshëm. Dearc Mhara është një dinosaur 4 metra i gjatë që ka jetuar 170 milion vjet më parë, diku afër Skocisë. Duke i si një miksim mes një delfini dhe një krokodili, me sy të ëmbël dhe nofulla vdekjeprurse. Ashtu si një nga superherojnë të filmit Suicide Squad, i quajtur njeriu me pika, a i duket argëtues por shkakton vuajtje. Dankleosteus. 380 milion vjet më parë, natyra krijoi Dankleosteusin. Dankleosteusi ishte deri në 6 metra i gjatë dhe peshonte 1 tonë. Nofullat e tij ngjanin shpatave orke nga trilogjia e Zotit të Unazave. Në vend të dhëmbëve kishte tehe që mund të kafshonin çdo kafshë asaj kohe. Nofulla vdekjeprurse hapej vetëm 20 milisekonda para sulmit dhe mbyllej me të njëjtën forcë si ajo e një krokodili gigant. Çdo gjë thithej menjëherë drejt në gojën e tij. Kameroseras. Nëse do të zhyteshit në një det në lashtësi, me siguri do të pandehnit këtë grabitqar për një shkëmb. Kameroseras është molusku më i madh në historinë e tokës. Ai jetoi 470 milion vjet më parë. Paraardhësi i kalamarit jetonte brenda një guaske dhe rritej deri në 10 metra i gjatë, që është pak më shumë se dy elefanta aziatik. Ai ishte i pajisur me tentakula dhe një sqep të fuqishëm, i aft për të çarë çdo guask. Deinosuchus. Le të kalojmë tek ujrat më të cekta. Krokodili Dundee, një personazh filmi i pëlqen të dëgjonte zvarranik, por për një Deinosuchus, një gjahtar australian, nuk do të ishte as pak ndryshe nga një mushkonjë. Ky krokodil jetoi 80 milion vjet më parë dhe ishte tmerri i banorëve të tokës dhe të ujit. Meshkujt arrinin për masa deri në 10 metra dhe peshonin më shumë se 8 tonë. Deinosuchus ishte i pajisur me dhëmbë të mpretë të mdhenjë sa një banane. Forca e kafshimit të tij ishte më e fuqishme se ajo e shumicës së dinosaurëve. Kjo krijesë nuk do t'ju lejonte kurrë të bëni një çantë me lëkurën e saj. Kronosaurus. Të gjithë grabitqarët që kemi parë deri tani kanë një gjë të përbashkët. Ata nuk janë vetë një kafshat për përbinçat e ardhshëm edhe më të mëdhenjtë të detit. Çfarë përmasash duhet ketë një krijesë në mënyrë që edhe dinosaurët gjigantë të tokës të kenë frikë prej tij? Për të qenë ndër më të mëdhenjtë në mes të grabitqarëve, duhet të ishte një Kronosaurus. Kjo bish jetoi në ujrat e Australisë rreth 140 milion vjet më parë. Gjatë jetës së tij, kjo gjallësë arrinte deri në 11 metra dhe kafka e tij ishte 2 metra e gjatë, sa gjatësia e një basketbollisti mesatar. Dhëmbët anësor ishin 7 cm të gjatë, ndërsa dhëmbët e përparm ishin rreth 30 cm. Kronosaurusi peshonte deri në 12 tonë, që është edhe më shumë se një T-Rex. Me një masë të tillë, ai gjuante lehtësisht breshka, peshkaqen dhe plesiosaurus. Madje surfistët do të ishin vetëm kruajtse dhëmbësh për këtë përbindësh. Tilosaurus. Nëse krijesat dënujore do të donin të tremnin fëmijët e tyre, ata nuk do të përdornin historinë e një përbindëshi nën krevat, por të një tilosaurusi. Ai është një nga grabitqarët kryesor dhe një paraardhës i largët i harducave monitor. Ai ka jetuar rreth 90 milion vjet më parë.
Shkencëtarët patën fatin të gjenin një skelet 16 metra të Tilosaurusit. Rezultoi se bishti zinte gjysmën e gjatësisë së tij. Me një mjet të tillë, mund të thyesh lehtësisht një varg në mes. Struktura e tij trupore e bënte atë një notar të shpejtë, që nuk kishte nevojë të priste me orë të tëra në prit për prenë e tij. Ai madje as nuk e përtypte gjahun e tij, por thjesht e gëlltiste atë, siç bëjnë harducat e ditëve moderne. Puti Hulodon. Puti Hulodoni nga ana tjetër gjuante diku në Arktik rreth 110 milion vjet më parë. Një mashkull i rritur arrinte deri në 19 metra dhe peshonte 130 ton. Struktura trupore dhe muskujt e tij lejonin Puti Hulodonit të kërcente deri në 7 metra mbi ujë dhe të kapte Pterodactylus fluturues. Pendët e Puti Hulodonit kishin pllaka të mpreta në skajet e tyre, të afta për të prerë gjahun direkte në ajër, një lloj si lojën Fruit Ninja. A u trembët deri tani? Dhe kjo nuk është as krijesa më e egër e natyrës. Basilosaurus. Nëse Atlantis i legjendar do të ekzistonte, tre grabitqarë të mposhtëm do të kishin bërë vendasit e saj të harratiseshin për në tokë. Cila kafshë ishte tirani absolut i detrave të lashtësisë? Basilosaurusi, çmimi i bronzit i kampionatit ton të grabitqarëve, jetoi rreth 40 milion vjet më parë. Emri i tij do të thotë hardhuca madhështore në gjuhën greke. Meshkujt ishin deri në 21 metra të gjatë. Fuqia dhe dhëmbët e tyre ishin të mjaftueshëm për të sulmuar balena dhe peshkaqen të tjerë. Basilosaurusi kishte një veçori interesante. Në vend të një bishti, ai kishte këmbë 30 cm të gjata. Me shumë mundësi, gjahu i saj shtangej nga ato këmbë qesharake dhe Basilosaurusi e kapte prenë lehtësisht. Liopleurodon. Vendi i dytë në listën e tiranëve të detit shkon për Liopleurodonin, që jetoi 160 milion vjet më parë. Në latinisht emri i tij do të thotë dhëmb të lëmuar, megjithëse për kafshët e tjera detare ato ishin thikat e vdekjes. Kjo hardhuc rritej afërsisht deri në 25 metra dhe peshonte 150 ton, që është më e rëndë se struktura primetali e statujës së lirisë. Thjesht imagjinoni sikur një korsi bowling të vidhet ju ngul dhëmbët e tij si kunja. Kështu dukej një mashkull i madh Liopleurodoni. Leviathan Melville. Është koha për të parë grabitqarin kryesor detar. Ai është Leviathan Melville. Ai jetoi 10 milion vjet më parë dhe mund të konsiderohet si ambasadori i vërtet i djallit. I gjatë 17.5 metra, Leviathan Melville u bë grabitqari më i rrezikshëm në New York, fal dhëmbëve të tij më të mëdhenj ndër vertebrorët. Ato arrinin gjatësinë prej 36 cm dhe kishin një diametër prej 12 cm. Muskujt që lidhnin kafkën me nofullën e poshtme ishin aq të zhvilluara sa grabitqari mund të kafshonte lehtësisht përmes një makine metroje. Dieta e tij përfshinte delfin, foka, peshkaqen, madje edhe balena. Nëse ky grabitqari hidhur në New York do të ishte i gjallë sot, ne kurrë nuk do të provonin të peshkonim me varka apo të udhtonim me jahte. Herën tjetër që do të pushoni në bregun e detit, mos harroni se sa mirë është fakti që nga të gjithë grabitqarët që kanë jetuar ndonjëherë në tokë, kanë mbetur vetëm peshkaqeni i vogël, pothuajse i padëmshëm.